mëngjesi. Mirë mëngjesi për krejt juve dëgjues të nderuar. Uroj që ta kaloni mirë këtë ditë të sotme të fundit të punës për këtë javë, që sapo e lëm pas dhe po futemi në javën e fundit të vitit kalendarik. Edhe të vitit fiskal, edhe të vitit buxhetor, edhe të vitit familjar, edhe shoqëror, edhe pra të vitit 2016, me shpresat dhe urimet më të mira që 2017 të jetë më mirë dhe më mbar se kjo që kishim. Në këtë program të sotshëm mëngjesit kemi para pa tema nga më të ndryshmet, si zakonisht pak fjalë për përmbajtjen e motit. Më pastaj do të kalojmë tek temat e edicionit të parë të lajmeve shkurt të orës 10, kurse e dini e kemi të paralajmëruar që mysafirë në programin e sotshëm të mëngjesit, pasi të kemi dhënë titull kryesor të lajmeve, do të kemi menaxhmentin e shkollës fillore dhe të mesme të ulët, 3 dëshmorët e shkollës shqipe në Uq, për të biseduar si zakonisht si dhe me të gjithë drejtorët dhe me të gjitha shkollat e tjera mbi problemet, preokupimet, hallet, sfidat, telashet edhe shumë çka tjetër, por pse jo për të folur edhe për rezultatet që këto shkolla po i arrin në edukimin e brezave dhe gjeneratave të reja. Pra do të jemi këtu dhe që nga tani mund të filloni të dërgoni pyetje për drejtorin edhe koordinatorin e cilësisë së kësaj shkolle, pra të shkollës fillore dhe të mesme të ulët, 3 dëshmorët e shkollës shqipe në Uq. Mund të dërgoni pyetjet tuaja përmes SMS-ave apo pasi që ti kemi mysafirët në studio këtu, edhe drejt përse drejtin e numrat tonë kontaktues. Pra ju kisha lutë që kryesisht të jeni në përputhje me temën e programit të sotëm të mëngjesit, pra cilësia dhe sfidat në arsimin para universitar në komunën tonë, pra në komunën e Istokut. Do të vazhdojmë me titujt kryesor të lajmeve shkurt. 2 data historike, ajo e themelimit të LDK-s dhe e Qikut apo Qendrës për Informim të Kosovës. Para 27 vjetëve u themelu LDK-ja. Partia e parë politike shqiptare në Kosovë, që ishte dhe si lëvizje gjithkombëtare për pavarësi e për të drejtat barabarta të shqiptarëve në ish Republikën Socialiste Federative të Jugosllavisë dhe Qendra për Informim e Kosovës QIK, që ishte agjencia e parë informative pas mbylljes së radio-televizionit të Prishtinës dhe gazetës Rilindja. Jemi në prag të fundfestat vitit 1991 në Kosovë përveç dhunës së pushtetit serb që kishte pushtuar të gjitha porët e jetës, ju kishte zënë frymën edhe fjalës së lirë, mendimit e shprehjes së lirë. Serbia me një vendim të kuvendit të Serbisë kishte suprimuar punën në kuvendit të Krahinë Socialiste Autonome të Kosovës, pastaj edhe e mbylli radio-televizionin e Prishtinës dhe rilindjen të vetmen gazetë të përditshme në gjuhën shqipe në Kosovë. Dalja në skenë e Lidhjes Demokratike të Kosovës ishte një shpresë për popullatën e vuajtur, po ashtu dhe Qendra për Informim e Kosovës ishte ajo që shpërndante zërin e fjalës e liderit dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pasi lexova diku në rrjetet sociale 2 shkrime, një të historiografit dhe themeluesit LDK-s Yusuf Buxhovit dhe të Ibrahim Berishës për Qikun, mendova t'i përshëndes e të përgëzoj këta 2 burra dhe pa dyshim edhe Ibrahim Rugovën, Fehmi Agonin, Milazim Krasniqin, Mehmet Krajen, Enver Malokun, Gjemal Mustafën e të tjerë për punën e madhe në kushte të vështira që kishin kryer për gërsher, por që bën atë që duhej të bëhej dhe ishte e domosdoshme të bëhej në atë kohë. Kuvendi miraton parim projekt buxhetin për 2017. Pas shumë diskutimësh, rreth 93 deputet nga 93 vota, 73 ishin për dhe 20 ishin kundër. Deputetët do të mblidhen përsëri për të vendosur ndryshimet që janë propozuar nga deputetët. Ndryshimet që kanë propozuar dhe deputetët e PDK-s të Kosovës. Madje Besim Beca i ka thënë se nëse ndryshimet e tyre nuk merren parasysh në lexim të dytë, atëherë ata si grup parlamentar do të vendosin që të mos e votojnë buxhetin. Rënë madhe kjo për këtë mëngjes me bajt. Haradina i thotë nuk pajtohem me këtë buxhet, është diskriminues për Dukagjinin. Deputeti i kuvendit nga radhët Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Daud Haradinaj, ka thënë se opozita në tërësi, por edhe ai personalisht
Shkensit pajtohen me këtë buxhet të propozuar nga qeveria për shkak se është i shpërndarë në mënyrë jo proporcionale dhe u shkon për favor vetëm atyre që janë në pushtet. Buxheti diskriminon perëndimin e Kosovës dhe është i pafalshëm se si ai e trajton në këtë formë diskriminuese rajonin e Dukagjinit rreth 600.000 më shumë banor. Prandaj nuk kemi se si të pajtohemi me këtë buxhet, po ashtu është e pamundur që të ketë ridestinim të mjeteve kur flasim për projektet serioze. Haradina i ka folur edhe për pajtimin që opozita po gjen me disa nga deputetët e pozitës sa i përket buxhetit. Nëse vazhdojmë edhe me pak tituj tjerë. Armend Zema i thot dosja për vrasjen e aktivistëve të LDK-s në durë të gjykatës speciale. Deputeti nga radhë të LDK-s Armend Zema i ka thënë se shumë luftëtarëve të Farkut që kanë qenë krah i armatoshur i LDK-s është munduar t'u hiqin meritat në luftë, madje është thënë që të mos përfshihen edhe në listat veteranëve. Zema në emisionin Rokum Rolli ka thënë se ka kohë që janë demaskuar veprimet e disave që janë fshehur pas 3 shkronjave të arta të UÇK-s edhe pas dëshmorëve. Për këtë me gjërësisht në lajme të shkurt. Veseli përplasjet me si ushtarëve të UÇK-s nga egoja për pushtet. Kryetari i Kuvendit Kosovës, njëherësh kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka folur për përplasjen në Facebook mes Ramiz Ladrovçit dhe Jakub Krasniqit. Veseli ka thënë në Rubikon se këtë ves se asnjëherë nuk kanë folur asgjë për kundërshtarët gjatë zgjedhjeve e për këtë pak me gjërësisht në lajme. Blokohet gjirologaria e kompanisë Drini Bardh në Pej. Përmbaruesit privat blokuan gjirologarin e KRU-s Drini Bardh pas një vendimit të gjykatës. Antarët të ish bordit pretendojnë se nuk u janë paguar pagat për 6 vjet. Pas në mbledhje djeshme, udhëheqja e kompanisë ka vendosur të padis ish antarët e bordit të drejtorëve. Pas një vendimi gjykatës, përmbaruesit privat e kanë blokuar gjirologarinë e kompanisë rajonale të ujësillësit Drini Bardh. Sipas kryetarit të bordit të drejtorëve të kësaj kompanie, Beq Haderxhonaj, me këtë veprim janë blokuar 24.000 euro. Dje në komunën e Tearcës së Tetovës, teftuar nga Sadie Aliti, koordinatore e manifestimit kushtuar nën Terezës, organizuar nga nxënësit e 4 shkollave të komunës. Vizita zyrtare organizuar me iniciativën e profesoreshës Sadie Aliti, përfaqësuese shkollave në Tearc Maqedonisë, dhe Nuradina Emeraj, sekretari klubit letrar Podguri nga Istogu, njëherit përfaqësuesi shkollës fillore dhe të mesme të ulët Ndërmjeda në Rakosh, komuna Istogut. Delegacioni nga komuna Istogut në përbërje Demqeta, i këshilltari kryetarit komunës së Istogut, zoti Akil Rugova, Sanie Ferrati, përfaqësuese shkollës fillore dhe të mesme të ulët Martin Cama në Gurakos të Istogut, si dhe Nuradin Emeraj, sekretari klubit letrar Podguri në Istog, njëherit përfaqësuesi i Ndërmjedës Rakoshit, komunës së Istogut. Demqeta, duke falenderuar për mikpritjen vëllazërore, ndër të tjera u shpreh me çka do ta dëgjoni më gjërësisht në kronikën e lajmeve shkurt të orës 10. Pritje protokollare edhe nga kryetari i komunës së Tearcës, zotri Isen Asoni, i cili pashtu dha një prononcim për radion ton, edhe nxënës të 4 shkollave të komunës së Tearcës në argëtuan me një program të larmishëm kulturës bavitës në tingujt e muzikës. U realizuan takime dhe biseda me mësimdhënës, poet dhe shkrimtar, dhe gjatë trekës së shtruar lidhëm dhe memorandum bashkëpunimin mes 2 komunave dhe shkollave dhe lidhjet shkrimtarëve të Tetovës. Vizita përfundoi me një vizitë qytetit Tetovës, monumenteve kulturore e fetare, dhe në këtë rast i falenderojmë për mikpritjen të gjithë këshillin dhe kolektivin e shkollës së Tearcës së Tetovës. Më të kryesisht me diell mëngjes me ngrica, temperaturat e ajrit do të luhaten rreth vlerave mesatare për këtë periudhë kohore, me minimale nga -6 deri -4, era do të thryjë e lehtë nga verilindja me shpejtësi 1 deri në 4 metra në sekond, e nga e diela nga jug perëndimi 1 deri në 12 metra, derisa shtypja atmosferike do të mbetet në vlerat normale mesatare pra. Këta do t'jenë titujt e edicionit të lajmeve shkurt që me gjërësisht do t'i dëgjojmë në orën 10
Muzika do të na shoqërojë si zakonisht dhe përgatituni se pas pak do të kemi mysafir në studio, menaxhmentin e shkollës fillore dhe të mesme të Ultë, 3 dëshmorët e shkollës shqipe në Uqë. Shkojmë me pak muzikë dhe i kthehemi prapë.
gjusë ndërum që ndoshta në këto qaste e jeni bashkangjit programit tonë të mëngjesit, uroj ju që jeni duke udhëtuar për punë, të keni rrugtim të mbarë dhe të mrinin cak shëndoshë mirë, edhe juve që jeni në punë të mbarë për këtë ditë fundit punës për këtë javë. Një mëngjes një stogë sot me rrezë dielli dhe me temperaturat që ishin pak më të larta se ato që i kishin në ditët e shkuara. Tu them dhe një herë që në programin e sotëm të mëngjesit mysafir të radhës nga shkollat fillore dhe të mesme të ulta të komunës së Stogut, e kemi atë të 3 dëshmorëve të shkollës shqipe në Uq dhe këtu tashme në studio me neve, si mund ta shihni edhe përmes video pamjeve që ju që na përcjellni përmes YouTube-s. Pra kemi këtu zotëri Beqir Ibrahimajn që është drejtor i kësaj shkolle, si dhe Naim Behlulaj që është antar i këshillit drejtues të shkollës. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Zëtë drejtora, ke qenë në herë të në studion tonë? Isha në 2010 një herë. Po? Dhe kjo është hera e dytë. Hera e dytë. Pari me lënë të përshëndes, ty basëzis. Faleminderit. Stafin e juj dhe të gjithë dëgjuesit e Radio Fontanës kudo ku gjenden. Faleminderit për ftesën edhe një herë. Na im përshëndetje. Mirëmëngjesi. Pak e afron qatë mikrofon pak më afër se ti është hera e parë që je, po? Po, është hera e parë. Qësh po nihesh mirë? Mirë, si shpitam. Si shpitone, bravo. Edhe në fakt është shtëpia jonë kjo, sepse mediumi është në shërbim qytetar dhe në shërbim dëgjuesve, në shërbim nuk është vetvetja. Zotëri drejtor, do të ishte mirë pas kësaj përshëndetje që na bëhet për ne dhe për dëgjuesit tonë, në pika të shkurtra pak për ata që këtu në stog njerëzit njohin e di, po edhe me gjerë ku dëgjohet audio Fontana, pastaj ata që na përcjellen përmes internetit e nga diaspora, nga gjithë bota, do të ishte mirë të na thoni pak fjalë për apo një letër njoftim të shkurtër të biografisë tuaj. Unë quhem Beqir Ibrahimaj, jam nga fshati Zhakov, i lindur me 10/2/1974 në fshatin Zhakov. Shkollën fillore kam kryer në vendlinje për në fshatin Uq, aty po edhe punoj tash. Shkollën e mesme kam kryer në Istag, kurse në vitin akademik 2096-97, pra kam fillu studimet në Fakultetin Filozofik Dega e Pedagogjisë, kur në shkurt të 2001-s kam përfunduar. Pastaj, mbas 2 muaj kam punuar si mësimdhënë si mësimi klasor në shkollën fillore bajamësore në paralele ndarë në Cerc, kur në vitin 2001 në shtator kam filluar si mësimdhënës në shkollën fillore 3 dëshmorë të shkollës shqipe deri në vitin 2010, kur jam zgjedhur për herë të parë drejtor dhe tash është mandati i dytë që punoj në atë shkollë si udhëheqës i shkollës 3 dëshmorë të shkollës shqipe. Do më thonë pas keni përvojë menaxheriale aty në shkollë. Po, është. Sepse disa drejtor po më kalojnë ka pak shpërmi ju bëj pyetje shumë se po thonë valla që 2 muaj jam zgjedhur. Është viti 6 jam drejtor në shkollën 3 dëshmorë të shkollës shqipe në Uq. Mirë. Edhe për shkollën pak fjalë, shkolla 3 dëshmorë të shkollës shqipe, veç mos më thuaj se tha ja kam kryer në vendlindje shkollën, mos më thuaj se ke kryer në çat objekt. Shkollën fillore. Shkollën fillore aty e kam kryer. Prej atëherit është ai objekt. Prej atëherit është ai objekt. Është mjaft i vjetër, ata që e dinë, pra... Atë një biografi të shkurt edhe për shkollën. Pra, shkolla 3 dëshmorë të shkollës shqipe, si që dinë këta që kanë punuar, edhe me herët, pra, është një ndër shkollat më të vjetra të komunës së Stogut. Po? Shkolla Uqës. Që nga viti 1924, pra shkolla filloi në të punoj si shkollë laike. Pra ka qenë shkollë fetare në ndërtesën e Fazli Pajazitit, pra fshatar, kur ndërtesa ka qenë mund në atë vendi ku është edhe shkolla sot. Po, ekzistusja. Ekzistusja, pra. Në borën e shkollës, gjatë vitit shkollor, 1925-26, shkolla fillore, pra punoj në ndërtesën e pa shkollore që u ndërtuan nga fshatarët. Ishte një shkollë me 5 klasë. Në atë shkollë, pra, punojshin një numër i vogël i mësimdhënësve, sepse nuk kishte atëherë staf, dhe të gjithë fshatrat për rreth e vijnë mësimin si ishin fshatrat Uq, Zhakov, Syrgan, Cirkoles, Padalisht, Rakosht, të gjithë e vijnë mësimin për në këtë shkollë.
Si mas kësaj po del që kjo është ndërtu me para shkollës Rakushit, a? Para shkollës të Rakushit. Se kom E ditë. në vitin 1942-43, gjatë vitit shkollor pra mësimi zhvillohet edhe në gjuhën shqipe, por edhe në gjuhën serbokrate. Mësuesi i parë i kësaj shkolle në gjuhën shqipe ka qenë profesori tash i ndjer Abdurrahim Gashi, i cili ka qenë mësimdhënës i parë edhe ka qenë iniciator që të hapet shkolla e parë shqipe dhe me të vërtetë ka hapur në vendin e vet sepse ai profesori ka qenë i ushës. Po. Gjatë vitit shkollor 1967-68 është ndërtuar godina e re që edhe sot, pra ndërtesa që edhe sot ekziston, ku filloi të punoj deri në klasën e 4. Vetëm cikli ulët. Vetëm cikli klasor. Në vitin 1968-69 ka filluar të punoj edhe klasa e 5 për herë të parë. Kurse në vitin 1978-79 u hap edhe klasa deri në klasën e 8. Kjo shkollë ishte paralele e shkollës së Rakushit. Pra deri në vitin 1985 ka qenë paralele e shkollës së Rakushit. Kurse në vitin 1985 është pavarësuar nga shkolla e Rakushit dhe shkolla e Ushës e ka marrë emrin 25 tetori. Atëherë ka qenë emri i formimit batalionit ako. Batalionit Rakushit. Batalionit Rakushit dhe ka marrë emrin 25 tetori Uq. Po edhe ka marrë deri vitet e 90. Ka marrë deri në vitet e 90. Me 31 janar, pra, gjatë viteve pra 90-92, si që dim edhe ne, janë mbyllur shkollat dhe edhe shkolla jonë është mbyllur nga okupatori fashist atëherë nga. Edhe nuk i kanë lejuar nxënësat me vërtet shkollë hiç. Fare dhe kanë filluar nëpër shtëpi, nëpër oda, siç në shumë vende pothuajse në krejt Kosovën edhe shkolla jonë e pat njëjtin fat. Dhe po me 31 janar vitit 1992, pra mbrojtje të nxënësave, mbrojtje të shkollës, pra ranë 3 burra të këtij fshati. Pra këta kryesisht ranë që mos ta të lejojnë nxënësit të hinë në veturën e serbëve, kur atëherë patrulla e policisë kanë ndalu disa nxënës dhe jenë mundu t'i marrin dhe t'i qojnë në stacionin e policisë. Kur kanë dëgju mbrojtje të nxënësve, mbrojtje të shkollës, kur kanë dëgju këta fshatarë të cilët kanë qenë edhe afër shkolle, edhe afër rrugë, kanë dalë dhe në mbrojtje të nxënësve të shkollës tonë shqipe, jenë ra 3 dëshmorë të shkollës shqipe, Muharrem Hysinaj, Bajram Hoxha dhe Hasan Hysinaj. Prej asaj kohe, Këshilli drejtues i shkollës, i arsimtarëve, së bashku kanë kërkuar që shkolla 25 tetori mos të quhet më 25 tetori, po ta marrë emrin e 3 dëshmorës të shkollës shqipe, të cilët ranë në mbrojtje të kësaj shkolle. Ranë në mbrojtje të kësaj shkolle dhe një pëlqim i ministrisë së atëhershme vendosi që kjo shkollë të quhet 25 tetori, që edhe sot e mban këtë emër 3 dëshmorë e shkollës shqipe, që me të vërtet edhe ne krenuam me këtë emër edhe me këta burra që me të vërtet e meritojnë një respekt veçantë. Mirë. Aktualisht sa nxënës ka shkolla? Po a keni problem si gjitha shkolla, sidomos ne në periferi kemi shumë probleme si këta në qytet, edhe për kundër si këta po ankohen që është ra numri, por ne kemi pas nga 2 paralele, viti i parë është që kemi startu nga një klasë, nga një paralele. Pra janë shumë, kur kemi pas nga 2 klasë, ta që kemi vetëm nga një klasë, edhe numri i orëve ka rënë, dhe mësimdhënësat e mësimit klasor, po thuaj se të gjithë janë me gjysmë norme. Tu falenderoj edhe drejtoratin i cili, drejtorin e arsimit Agim Haxhiu, i cili shumë punëtore, u ka gjithë punë për shkolla tjera, u ka gjithë orë, imi mundu dyshisht të ambulojmë, po prapë se prapë punëtorët e shkollës sime janë pothuajse gjithë me gjysmë norme. Mirë, a jeni marrë ndonjëherë me faktet
pse po bjen numri në nxënësve? Po këtu A është migrimi fshat qytet? A është migrimi që ka ndalë jashtë njerëzit? nuk kemi shumë raste se kanë dalë jashtë, se kemi të regjistruar ata. Është migrimi që thotë prej fshatin qytet, po dhe nataliteti është në rëmje, shumë është në rëmje. Jo pak, nëse merret para disa viteve, kjo shkollë ka pas afër 500 nxënës, sot nuk i ka 250, 320 janë me paralelet në ndara. Kemi dhe paralelet në ndara? Po, kemi 2 paralelet në ndara, njëra është me padalisht, e tjetra është me cirkules. E aty, që shëndron puna në këto paralelet të ndara, se shumë drejtor pa në kohën që nuk zhvillohet mësimi krejt, sikur që kish më zhvillu në shkolla tonë. Me të vërtet, edhe unë jam i pajtimit me ata drejtorat i kom dëgju përpara, si paralelet sado që mundohem, mos u jesim bashkë këtyre nxënësave, prap, po flasë në ato paralele kur zhvillohet mësimi në për klasë kombinuar. Kemi 2 klasë kombinuar në cirkules, 2 klasë kombinuar në padalisht, dhe sado që thash kemi ekspert të arsimit, ekspert këtyre klasët kombinuar, prap, ai nuk mundet ta zhvilloj mësimin me 2 klasë njëjtën kohë, me 2 plan programe, sepse është një vështirë. Dhe nuk mundet me arrit, teknikisht është e parë. Logjikisht ta morëm nuk është e arsyeshme me një klasë punohet me 2 plan programe. Me 2 plan programe, me 2 njësime. Me 2 njësime, por aty duhet me pas një strategji edhe në hartimin e oraret, sepse nuk duhet të jetë korelacion një lend me një lend tjetër. Për shembull, gjuha shqipe, nëse kemi orën e parë, atëherë me një klasë tjetër të kemi një artë apo një punëdore, të shtim ndonjë aktivitet tjetër, mos të jenë të angazhuar të 2 klasë për një herë, për shembull, apo ndonjë përsëritje apo diçka tjetër, gjimën dyqysh për ndryshe. Sa është numri i nxënësve në për këto 2 paralele? Po, numri i nxënësve është mjaft i vogël, për këtë arsye edhe kemi klasë kombinuara. Në cirkules është pak pa mirë, është dikon mbi 50 nxënësa, kurse në padalisht është prej 1 deri në 5 30 nxënësa. 30 nxënësa. Ka klasë me 2 nxënësa. Edhe për këtë arsye edhe nuk lejohet që me 2 nxënësa të merret punëtorët, edhe jemi i mbretëruar të punojmë me klasë të kombinuara. Mirë, të them dëgjues nderuar që mund të na shkruani në 044 52 8087. Mund të na telefononi në 044 15 00 27 e kemi dhe numrin fiks 039 45 0045. Mirë mëngjesi të nderuar dhe të respektuar. Me lejoni që të përshëndes mysafirët dhe stafin e shkollës, një staf i mrekullueshëm, e pyes drejtorin se shkolla juaj sa i plotson kushtet për një mësimdhënie bashkëkohore me respekt, një koleg i juaj Vintor Zëqira nga Studenica. Na ashtu o kështu, po unë e falenderoj Vintorin shumë që na ndihmoi në këtë drejtim. Pra cila është gjendja e shkollës? Do të ishte mirë të na thoni, a keni hapësira? Unë e kam vizituar ditë, edhe pse ishte shkollë e vjetër, relativisht po mirë mbajtje mirë, domethënë në çato kushte nuk kisha ankesa shumë, po megjithatë objekti e bën vetën, sallat moderne, kabinetet, hallat e sporteve, edhe në fushë sportit nuk kesh për t'i kënaqur, nuk duk një hapësirë jo voluminoze për mu zhvillu aktivitetet sportive. Qysh që ndran gjendja drejtor këtu? Faleminderit Vintar. Shkolla është mjaft e vjetër. Edhe hapësirë nuk ka për të krijuar procesin edukativ arsimor. Investimin në këtë shkollë Po këtë shkolla në gjendje si më të keqe në komunën e Istogut. Është edhe llokasi i Begut, i cili po këto 2 shkolla janë mjaft vjetra, me ndohen si shte mirë. Po, ajo ishte vërtet. Por, për më zhvillu një proces edukativ arsimor, si që duhet në kuën e sodit, në çekullin e sotshëm, nuk i krijon kushtet. Mungojnë kabinetet,
biologjisë, kimisë, fizikës, një kabinet informatikës e kem, edhe ai nuk I plotson kushtet për ka hapësira. Po. Si që dim na si... S'keni as ku mi akomodu ato. Normal. Por nuk ndalem të thëmë shkolla vjetër s'kem kabinete, s'kem kushte. Edhe për mungesë këtyre kabineteve, prapë shkolla ju nuk I mungon puna, nuk I mungon aktiviteti, kemi rezultatet mira në atë shkollë, edhe për kundërzi o shkolla vogël edhe por mundohen disi të krijojmë një atmosferë, një punë, një rregull, dhe ne e dim sepse çdo punë që bëhet duhet të krijohen kushte edhe të kemë edhe punën praktike. Zonësat tonë më thonë vetëm teori, pra dhe asnjëherë praktik nuk e zhvillojnë atë çka e mësojnë në teori. Prandaj për shkak kushteve. Sot let na japin kabinetet, let na bëjnë mjetet, nuk I ku t'i vendos. Nuk I ku t'i vendos. Asnjë klasë nuk është e zbrazë. Mungon biblioteka. Sado që mundohet e kemi bibliotekarin I cili vjen të premteve, në për disa dallape I mundohet t'i lën ato libra, t'i lën për shkak se mungon hapësira, mungon klasë, mungon kabinetet, mungon fusha sportit, vetëm fushore të sportit, nuk kemi sala, nuk kemi... Në më thonë, ja shpegon zonësit kompjuterin, nësa nuk e ka në shpi, duesh mi avzatu në tabele që shdu këtë kompjuteri edhe në këtë kohë. Kompjuterat I kem, kabinetin e informatikës e kem, por jenë ato kabinetet tjera biologjistë, të cilën sada që mësën pjesë të trupit, por nuk I shën praktika, e moran vetëm një shambull, atëherë këtë si delaj për shkolla, harën qka, ndërsa e mësën për mërë, po ku gjinet ajo, nuk... Sa arsimtari keni në shkollë gjithsejt? Po, I kemi, numri është I madhë për shkak se me herët të regova shumica, me gjysmë norme. Janë 22 mësimdhënës, 6 punëtor teknik, unë 29 jemi punëtor krejt. 29 punëtor, mirë. E lusim regjinë, let në bëj një pauzë shkurt me një preferencë muzikore, e po ashtu lusim edhe juve që keni ndë një pyetje për mësafirt nga shkolla fillore dhe mes me ullët, 3 dëshmorë të shkollës Shqipe në Uq, mund të na bëni ndë një pyetje me shkrim në 044 52 8087. Pra 52 8087. Mund të na telefononi në 044 15 00 27. E kemi dhe numrin fix 039 45 00 45. Jemi në mirëpritje, po bon kohën e 3 dëshmorëve të shkollës Shqipe bash ide e mirë, sepse edhe I shkon përshtati këtyre njerëzve, vlerat edhe sakrifica tyre sublime u bë dritë në altarin e lirisë sonë në mbrojtje të shkollës Shqipe 3 dëshmorët në Uq. Hey, me dane
vazhdojmë edhe me arsimtarin e kësaj shkolle, Naim Behlulaj, që është edhe antar i Këshillit Drejtues të shkollës, edhe njëkohësisht është edhe antar i Këshillit për parandalim të braktisjes së fëmijëve, që është bo një dukuri për të mos thonë edhe fenomen, jo vetëm komunën tonë, komunën e Stugut, për gjithë Kosovën. Naim edhe njerë duke të përshëndet për prezencën tuaj në këtë emision, kisha dashur të na i thoni edhe pak fjalë për biografinë tuaj kështu. Faleminderit. Unë quhem Naim Behlulaj, profesor i historisë. Ligjeri në shkollën Tradashmurt, kam derën dhe privilegjin që jam mësimdhënës Tradashmurt. Arsyeja sepse shkolla jonë është pak më specifike se shkolla tjera, duke filluar kemi thënë edhe përmendja drejtori biografinë e kësaj shkolle. Përveç që jam ligjerues në Tradashmurt, jam edhe magjistër i historisë, 2014 kam diplomu, kështu që në shkollë kryj disa funksione. Jam në ekipin parandalues për braktisjen e fëmijëve dhe mos regjistrimin tyre, të cilën është një ekip që funksionon në shkollën Tradashmurt dhe bëjmë vizita ato braktisje që më ndodhin apo edhe që kanë ndodhur në shkollën tonë, kemi vizituar. Jam koordinator me Këshillin e Nxënësve apo në Këshillin e Nxënësve që koordinojmë punët, ata vetë e udhëheqin mbjelljen, mirë po bën një koordinim së bashku dhe antar i Këshillit Drejtues të shkollës. Po më intereson që ky këshilli për braktisje të fëmijëve që po braktisje në shkollë, ç'është funksionon? Se asnjë shkollë që e kam pas deri më tani nuk më kanë thonë që kanë këtë këshill. A është ky problem më shumë i theksuar te ju në këtë fshat apo në këtë shkollë apo sa i përket këshillit për parandalimin e fëmijëve apo braktisjes së shkollës, jo vetëm shkollën tonë, po ky këshill do të funksionojë në gjitha shkollat. Këto tha drejtori edhe më herët, sepse është edhe me rregulla shkollore, po shkolla jonë ka dy braktisje, ka prej vitit 2009 deri 2010. Tash kemi një telefonat, kërkoj falje. Alo, përshëndetje dhe mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, si jeni mirë? Mirë, si jeni mirë? Shumë bukur. E ju? Përshëndes mësafirin në studio. Faleminderit shumë. Ju jetë gjatë të lumtur. Shumë faleminderit. Kush po na përshëndet? Ka mundësi me të? Prej mobilerisë Kaliçani. Mobileria Kaliçani. A kena i pyetje për këtë? Jo, veç juroj suksese në të ardhmen. Mirë, okej, nga dashte me pas në i pyetje për ta pak për nej se shprish punë. Ditën e mirë. E përshëndesim stafin e mobilerisë Kaliçani shumë. Edhe duke përshëndet dëgjuesën tonë, e cila vetëm përshëndetje mobileria Kaliçani, stafit punë të marë për sot, drejtor vazhdojmë aty ku metëm, tek këshilli për parandalim të braktisjes së fëmijëve. Këshilli për parandalimin e braktisjes së fëmijëve dhe mos regjistrimin tyre, thash funksionon ish dashur funksionon në gjitha shkollat. Në shkollën tonë funksionon. Kemi prej 2013-s me 2010 është organizuar dhe është formuar ky këshill 2013. Edhe një telefonat tjetër e kemi. Alo, përshëndetje dhe mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Faleminderit. Ju përshëndes juve dhe ju përgëzoj për këtë emision. Po më duket me lazim moraj. Po. O, përshëndetje zoti Milazim, faleminderit shumë edhe me një vrejtje të vogël që me vonesë ju ke bashkangjit i ciklit e misioneve. Unë nuk kom pas mundësi me pas një informat ma heret, edhe tash e mora informatën, edhe faleminderit për i Nureddin që ma dha këtë informat. Po, pa tjetër. Dhe sa mora informatën u inkuadrova. E kemi sot mysafir nga 3 dëshmorë të shkollës Shqipe. Edhe ka afro 2 muaj që jemi duke i përfshi një cikël emisionesh zotrimoraj të gjithë drejtorët të shkollave fillore dhe të mesme tult në komunën e Stogut. I kemi pas dhe me tani një 6-7 shkolla. Edhe arsyeja pse e kemi marrë këtë iniciativë është që të nxjerrim pa edhe të metat, edhe dobësit, edhe ambicjet tona për të bërë diçka më mirë, edhe kushtet të punës në për cilat punojnë të shkolla, na po kem raste për shembull konkretisht për shkollën e sot me zotrimoraj që nuk kanë asnjë kabinet në shkollë. Ju nga kondi ju i një profesionisti dhe një si mirë i problemeve të arsimit, kush e një arsimin sot në Kosovë?
Po bëhet një krahasim i arsimit ma herët edhe i rrugës që e ka përsjell arsimin tonë, një rrugë shumë e mundimshme që tregon edhe vetë një shkollës, të dëshmorët të shkollës shqipe, që tregon se alfabet më të lartë me gjak se alfabeti i gjuhës shqipe nuk ka, që tregon sakrificën e këtij populli, të i përfshitash edhe dëshmorët të shkollës shqipe për të mbajtur shkollën shqip të hapur, për të ruajtur dinjitetin kombëtar, ka qenë shumë e vështirë dhe ka qenë shumë e rëndë dhe ka zgjatë në shekuj, duke filluar prej kohës së Turqisë, kur të gjithë të tjerët rreth nesh kishin shkolla të hapura, ndërsa çdo tentativë për hapjen e shkollës shqipe të shqiptarët dënoi me vdekje. Po kjo ishte 5 shekuj më herët, ndërsa edhe në shekullin e kaluar këtë e përsëriti nga Serbia. Largimi i nxënësve nga shkollat, mësimi në shkollat shtëpia, korrigjimi i teksteve, heqja e pjesëve të historisë që kanë të bëjnë me origjinën, me dinjitetin, me qendresën tonë kombëtare, me kulturën tonë kombëtare më të lashtë, me gjuhën e shqipe që është ndër 4 gjuhët më të vjetra në Evropë dhe 11 gjuhët më të vjetra në botë. Të gjitha këto hiqeshin për me zvogëluar, minimizuar rëndësinë e këtij populli në këtë trevë edhe të kësaj kulture që është ndër kulturat më e mëdha në botë. Tani arsimi shqip në këtë krahasim është në një shkollë shumë më të lartë. Por në qoftë se mbështetemi në sakrificën e dëshmorëve të shkollës shqipe dhe popullit shqiptar për të mbajtur shkollat e hapura, jemi shumë ult dhe ka treguar testi PISA ku jemi. Kjo nuk duhet të na demoralizoj, përkundazi duhet të na mobilizoj. Të gjithëve. Çdo drejtori i shkollës duhet ta kuptoj se ajo është lokomotiva numër 1 e asaj shkolle për dhu dhe për të lëviz proceset përpara. Shumë herë, përmes sindikata e pavarura, thuhet se pagat e mësimdhënësve janë të vogla, se kushtet janë të dobta e tjerë. Është e qartë se nuk ka pagë që mund të paguaj mësimdhënësin e mirë. Sikur që edhe nuk ka dënim që mund të dënoj mësimdhënësin e keq. Marrja e ditarit në dorë, do të thotë është përgjegjësi, është nder që populli ja ka bën atij njeriu, atij mësuesi, sepse gjën më të shtrejtë ja ka dorëzuar atij që t'ja edukoj, t'ja ngriti, t'ja arsimoj. Kjo është besim, që përveç besimit të Zotit, besim më të madh se ky nuk ka. E në qoftë se ky besim keq përdoret, atëherë do të pasojë edhe ndëshkimi për keq përdorimin e këtij besimi. Më njëherë pas lufte, fillu me një entuziazëm, por nuk vazhdoj gjatë, edhe sikur kondicioni në Europë. Nuk vazhdoj gjatë në organizimin e aktiviteteve që ngritin procesin e mësimit, e ngritin suksesin e nxënësve tonë, ranë garat edhe të gjitha proceset tjera që këtë proces e ngritin. Në një farforme ra dhe interesimi për trajnimin e mësimdhënësve, për mësimin në kushte moderne edhe proceset moderne të mësimit, të kurrikulave të reja, u bën në nivel të Ministrisë së Arsimit shumë strategji, u përsëri u përgatitën dhe u inisun të gjitha në një, por trajnimi i mësimdhënësve ngjeci. Edhe gjatë kohës së trajnimit nuk u kuptua ky trajnim si trajnim i domosdoshëm, si trajnim shumë i rëndësishëm që duhet edhe
që duhet edhe nuk shkuat pa të në klasë. Por u mor me një farë në nëqmimi, se më mirë do t'ishte më ne e paron që të pare, se këto gjera na i dim të gjitha, kurse në fund të ta i dim se cili ka thonë se kemi mësu gjera të reja. Tani, kërkuhet një mobilizim shumë aktiv, shumë i përkushtueshëm, edhe shumë me përgjithësi, që nga Ministria e Arsimit e deri të mësuesi, se cilin e kry punën e vetë, i përgatitur edhe i gatshëm për të përgjegjë për punën. Duhet të ndryshojnë edhe raportet, edhe ligji i arsimit. Drejtorët e shkollave nuk mjafton të jenë servil të partive politike, që t'i mbledhin kryetarëve të komunave vota, por që procesin e mësimit të ngritin në atë nivel edhe të mburën e të kërnuren me nxënësin e tyre, me nxënësin e ngritur i cili do të regjistruohet pa pengesa në cilin do shkollë të mesme të lartë apo në cilin do fakultet. Të përgatiten kuadra me këta nxënës që po ju flas me kompetencë, sepse jam koordinator i rrjetit të shkollave të bashkuara të UNESCO-s, edhe nuk ka nxënës me arsim nxënie më të lartë se nxënësit tonë. Por për fat të keq, mësuesat nuk e kryjnë punën sa duhet. Këtu i përgëzoj gjithë mësues të mirë, se nuk janë gjithë këshi. Ka mjaft mësues të mirë. Edhe kërkoj nga të gjithë mësues të mirë, që kolegët e tyre t'i përkrajnë edhe t'i motivojnë për punë që të ngritë suksesin nxënësve, sepse vetëm me një popull të ngritur e të shkolluar mund të mbrojmë pavarësinë e vendit dhe mund të krijojmë një jetë e një ardhmëri të lumtur për këtë popullin tonë, edhe brenda edhe jashtë kufive. Zotri Moraj, ju e potencut kështu shkara atë zgjedhjen dhe përzgjedhjen e drejtorëve në bazë të preferencave të politikës thjesht. Këtë ka thënë edhe ministri pas këtyre rezultateve të PISA-s që dolëm jo fort kënaqshëm. Ka këso rastësh që po zgjidhen drejtor kështu apo s'ka, apo çu shndron puna këtu? Jo që ka këso raste, për fat të keq, prioriteti i parë është nëse është ai besueshmi i kryetarit edhe nëse i shërben kryetarit. Ndërsa për fat të keq përsëri nuk kemi edhe nuk përdallohet kryetari i komunës që i intereson arsimi si prioritet i programit të tij në komunë, i programit edhe planit zhvillimor të komunës. Dhe po që se nuk zhvillohet arsimi, të gjitha këto zhvillime tjera janë minimale. Të gjitha këto zhvillime tjera do të pësojnë me humbje të rënda në mungesë të suksesit të mësimdhënësit, në mungesë të suksesit të nxënësit dhe thotë në mungesë të një shkolle të lartë të arsimit. Ku është ndikimi juaj si zyra regionale e inspektoratit në këtë drejtim, për shembull? Ndikimi i zyrës regionale të inspektoratit, edhe inspektorati nga Ministria e Arsimit është i ndëshkuar mjaft. Por ju tregoj se para 6-7 viteve në sektorët e inspektimit të arsimit këtu në Pej ka qenë 9 inspektor. Edhe kemi pas vetëm arsimin parafillor. Ndërsa tash kur e kemi para universitar. Ndërsa tash kur e kemi edhe arsimin universitar, publik edhe privat, jemi vetëm 4 inspektorë, bile njeri është udhëheqës dhe 3 inspektorë. Unë më marrë me mend tash një numër kaq i vogël inspektorëve ku mund të arrit. E dyta që e përcjell më suksesin tonë është zhvillimi ngadalshëm i ngath ose i korruptuar i gjykatave të cilat i mojnë dëmt që i dërgojnë inspektorët e arsimit me vite derisa ato të vjetrohen edhe pastaj bie suksesi i punës tonë. Dhe e treta është përsëri të vëndesa që mbetet dhe për gjykata, se nëse gjykata nuk vepron edhe veprimi nuk merret mëna 2-3 muajve, nëse mësuesi i keq nuk largohet mëna 2-3 muajve, mësuesi i papërgatitur nuk largohet mëna 2-3 muajve
atëherë më mirë është me lënë krejt në fund vitit që më janë rrumë të zhjetorit mësuesit nxënësve. Mirë zotri Mora, ju në të falenderoj shumë për këtë gatishmëri dhe për këtë kontribut që dhat për të na informu ne dëgjuesit tonë, punëtorë të arsimit, nxënësit dhe para së gjithash prindërit me sfidat me për cilat po kalojmë në nivel Kosovë, sepse ju keni kompetencë dhe me gjerë të flisni për këto probleme. Më shpresë që tu kemi një ditë dhe ta debatojmë këtë temë që po e debatojmë ditëve të fundit në radion tonë. Më shpresë që tu kemi dhe ju një ditë pjesë të një emisioni. Ju falenderoj shumë. Faleminderit për juve dhe ju uroj ju përgëzoj për iniciativën që keni marrë. Kjo është një punë shumë me rëndësi që po e bëni dhe është një ngritje e një transparencë të gjendjes fore kemi në shkolla dhe me këtë i përgëzoj, i përshëndet të gjithë drejtorët të shkollave dhe i sugjeroj që të paraqesin sfidat të tyre, të paraqesin nevojat të tyre dhe të paraqesin rezultatin origjinal që fare e kanë. Faleminderit shumë zotri Moraj. Ishim kështu pra në një bisedim të befasishëm por të këndshëm me inspektorin e zyrës regionale të inspektoratit arsimor, pra në zyrën regionale në Pej. Tona kemi përkujtime, një pauzë shumë shkurt edhe do të rikthehemi prapë me mysafirët tonë, pra me Beqir Ibrahimajn, drejtor i shkollës fillore dhe të mesme të ullë 3 dëshmorë të shkollës Shqipe në Uq, si dhe me profesorin Naim Behlulaj, që është antar i këshillit drejtues të shkollës. Rikthehemi pas rubrikës së përkujtimeve.
Jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar bashkëbisedimin me mysafirët tanë, me drejtorin e shkollës fillore dhe të mesme të ulët të dëshmorë të shkollës Shqipe në Uq, është ky zotri Beqir Ibrahimaj, si dhe me antarin e këshillit drejtues të kësaj shkolle, profesorin Naim Behlulaj. Mundi më na shkrua, më na telefonu, derisa ta kemi nga regjia teknikisht përgatitur një bashkëbisedim që kemi zhvilluar me Ardit Haxhiajn, kryetari i këshillit tënd. E drejt apo? Kërkoj falje. Edhe për të bashkëbiseduar me Endret Ardit. Kërkoj falje, Ardit Haxhiaj, kryetari i këshillit të nxënësve të kësaj shkolle. Ju vazhdoni me na shkruaj, me na telefonu, edhe patëm edhe një mesazh që aty toni, po kemi një mesazh që thot përshëndetje për radiofontonën dhe për drejtorin dhe për profesorin e shkollës, për profesor të shkollës Shqipe 3 dëshmorët në Uq. Nuk na ka shkruar kush po ju përshëndet, por nuk është rëndësishme, më rëndësia që na ka përshëndet. Mundi me bëu dhe ndonjë pyetje, çka do të keni për mysafirët tonë që i kemi këtu në studio, edhe nga regjia nëse kemi të gatshëm bashkëbisedimin me Ardit Haxhiajn, e kishim dëgjuar dhe me pastaj do të kishim bë pak komente. Unë që Ardit Haxhiaj, vi nga shkolla 8 dëshmorët, shkolla e mesme 3 dëshmorët, jam nxënës i klasës 9 dhe jam kryetare i këshillit nxënësve. Çfarë nxënësi je mas pari vet? Jam një nxënës i shkëlqyeshëm. A funksionon këshilli nxënësve në shkollën e juve? Po, këshilli funksionon, bëjmë mbledhje, debatojmë me nxënësit për problemet që kanë ata. A u përkrah kush prej shkolla, u përkrahin arsimtarta, drejtoria, drejtoria? Po, na përkrahin arsimtarët, arsimtarin Naim Behlulaj edhe arsimtarë tjerë për me zgjidhje problemet që ati kemi. E për shka zakonisht debatoni? A keni një temë në debat? Për shka mas shumë të bisedoni ju si këshilli nxënësve? Për mbarvajtjet mësimit e për... Më shumë të bisedojnë për disiplinën, për pastërtinë, për mësim. Sa jemi në atë këshill ju? Sa nxënës sa jemi në atë këshill? Në këshill jemi ka 2 ose 3 anëtarë, përfaqësues të këshillit, përfaqësues klasëve, se përfaqësojnë në këshill, përfaqësojnë klasët e tyre në këshill. Që shikini raportet me mësimdhënës? Raportet me mësimdhënës janë shumë të mira, bashkëpunojmë me ta për mësim. A kina i vrejtje për shembull, a ju përgjigjen arsimtarët kur kërkoni diçka prej tyre, ju dalin ndihmë? Po, ne na dalin ndihmë arsimtarët nëse kemi ndonjë problem ose nuk e kuptojmë mësimin, ata na ndihmojnë. Mirë. A ti më shtu diçka? Jo. E ty falenderoj se i na shkruan ty. Faleminderit. Ishte ky pra nxënësi Ardit Haxhiaj, që është njëkohësisht edhe kryetari i këshillit të nxënësve të shkollës. Zotri Behlulaj, ky nxënës u livdoj pak në përgjithësi. A është krejt që ashtu apo? Ka diçka, ha? Arditi është një nxënës i shkëlqyeshëm, këshilli drejtues i shkollës në vitin 2009, në atë kohë ka qenë drejtori zotri Nuradin Imeraj, ka marrë iniciativë me formu këtë këshill, edhe me njerë është formu në maj 2009, dikun me 8 maj për mdo këtë data sakt, që është formu këtë këshill edhe funksionon edhe sot. Duke falenderuar edhe drejtorit, tash zotri Beqir Ibrahimit, që vazhdimisht kërkesat e nxënësve, gjitha këto shkojnë mes drejtorit, të më thonë e shqyrton kërkesat e tyre edhe merr vendime gjithmonë mirë nxënësve. Ky këshilli nxënësve funksionon tash prej 2009-s, por gjithmonë tema dalin nga vetë nxënësit. E kanë proces verbalin që
e morën në fillim gjysmëvjetorit edhe bojnë planin e artojnë një plan koordinim me mu për një vetë. Dhe pas çdo muaj apo ka mesi mujt, thrasin mbledhjen, vetë thrasin mbledhjen, vetëm njoftojnë që sot do të bëhet mbledhja, merr anin e ditës, i dërgojnë anin e ditës një ditë përpara nxënësve nëpër klasë, të cilët janë pranishëm edhe dalin me temat të cilat janë tema aktuale për nxënësit, janë tema të kapshme, për shembull problemet nëpër klasë nëse kanë, bashkëpunimi mësim-dhënës-nxënës, raportet midis nxënësve, mjedisi në shkollën tonë, gjitha këto janë ato disiplina, suksesi, janë ato që dalin nga vend nxënësit edhe gjithmonë shqyrtohen. Këto kërkesa tyne vazhdimisht drejtori i merr, i lexon, nëse ka drejtje thret këshillin e arsimtarëve dhe morrin vendime. Domethënë, te na këshilli i nxënësve funksionon dhe është shumë aktiv. Ka raste nëse ka ndonjë problem se shkolla jon edhe drejtori tha nuk ka edhe një numër shumë të madh nxënësve, por nëse ka ndonjë problem thrasin edhe dyerën e mujt mbledhje, të cilën quajnë ata mbledhje jashtëzakonshme, nëse ndodh një problem edhe zgjedhin brenda nxënësve. Ata nxënës të cilët marrin pjesë në këshillin e nxënësve janë të obliguar të transmetojnë ata që ka dalë për mbledhjes së këshillit të nxënësve të kolegët e vet, të shokët dhe shoqit. Kështu që me këtë punë, me këtë rezultat nxënësve, kushtimisht për çuj nxënësve, sepse ata morën këtu dhe drejtori merr vendimet në bashkëpunim me këshillin e arsimtarëve dhe shqyrton këto kërkesa tyne, kanë dhënë një frut, kanë dhënë një rezultat jashtëzakonshëm në shkollën tonë. Më thonë asnjë problem sa i përket në shkollën tonë nuk e falendruar drejtorit, arsimtarëve dhe këshillit drejtues edhe në veçanti këshillin nxënësve që funksionon. Kemi dhe një mesazh që thot mirëmëngjesi, përshëndes shumë radiofontonin, përshëndes mysafirët në studio, e përshëndes profesor Naim Behlulaj dhe juroj rrugë të mbar për Suedi, e përshëndet nga zemra dajën tem, Naimin nga Argjendi. Në Suedi, azil, apo veç? Ja, një vizit. Një vizit shkurt. A kjo është mesazh që kyton për neve, apo? Nuk e di pse çuditemi me rezultatet e PISA-s, çuditemi me rezultatet e PISA-s përderisa në shkollat fillore të mesme të Kosovës, notat tipen jo me merit, por shpesh herë edhe për hatër të ndonjë familjari që e njeh mësimdhënësi edhe përderisa punësimi bëhet për shkak të preferencave politike e jo aftësisë, nuk do të kemi sukses. Kam përcjellur disa herë orë të mësimit në Kosovë nga nxënësit. Pritet që mësimin ta dinë përmendsh e jo ta kuptojnë e ta tregojnë me fjalë të veta, por 100% kopje nga libri i mësimit. Po ashtu nuk ka shumë mësim praktik që do të ndihmon të tepër. Nuk njo asnjë shtet ku në fund të vitit çdo nxënës del i shkëlqyeshëm apo shumë i mirë dhe librezat nuk kanë nota tjera përveç peshëve. Shumë shka duhet të ndryshojnë në arsim, duke filluar nga prindrit që mendojnë që edukimi bëhet nga mësuesi e deri te ministria që nuk bën asgjë për arsimin në Kosovë. Shpresoj që këtë kritik të ketë rezultat dhe të morëm si një zgjim nga gjumi dhe ndërmorëm diçka. Inteligjenca nuk mungon. Këtë ne shqiptarët e kemi dëshmuar kudo në botë. Ju përshëndes shumë dhe ju dëshiroj një ditë të mbar Emine Gashin nga Zvicra. Drejtor? Po, e përshëndes edhe në Emine Gashin. Po thot zakonisht stolisën librezat në fund vitit me peshë, mësohet mësimi përmendshë, jo kuptimi apo shpjegimi i mësimit. Këtu pajtona ku thot mësimi përmendsh, për shkak se si se thanë anda përpara, shkollës i mungojnë mjetet e konkretizimit, mos t'i përmeni prap kabinetet ato. Mirë, po nuk i mungojnë për shembull për gjuhë shqipe? Po, nuk i mungojnë për gjuhë shqipe. Jo, mu shpjegu mësimi përmend shtu. Unë më me fol, nuk du më zërë. Telefonota, po më fal drejtore, kemi dhe telefonota. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Patizet. Përshëndetje edhe për juve. Përshëndes juve. Po, faleminderit. Edhe mos e fal studio. Kush po na përshëndet? Arbeni. Arben si je Arben sot? Mirë, s'ka. Hajde Arbeni, s'ka do më na thonë.
E gjene përse në qafirë, dhe se ke voni pyqje, a e në të knoqën me nëzonca? A janë të knoqur me nxënësa? Pyetje shumë me vend. Shumë me vend Arben, faleminderit shumë. Që përshëndes, Zafir për shëndes, na jemi beduar përshëndes. Shumë faleminderit Arbenit. Pas kësaj pyetje do t'i përgjigjemi Arbenit gjithsesi, po një herë këtu te ky qysh na tha Eminia nga Zvicra. Mësimit përmendsh, në fund notat krejt peshe, ka një disbalansun dhe vetë kom punu në arsim dhe në gjithvitar as 20-30% nuk e kalojshin në fund vitit krejt. Mu me thonë të shkolla fillore, 1-5 kem pak fryrje të suksesit. Në fund vitit. Në fund vitit dhe krejt, sepse gjithmonë edhe unë kam qenë mësimdhënës, mësimi klasor, dhe janë disa lanë si pak disa nota e frynë suksesin, por po flasin për shkollën time, shkolla fillore mes me ullët, një sukses, se në zonë që e merë shkollën tonë, unë e përcjeli edhe në gjimnaz, nëse e ka marrë një sukses shumë mirë, në gjimnaz ose ka me qenë i shumë mirë, i fort, ose i shkëlqyshur në zëns i shkollës të dëshmorë shkollës shqipe. Këtë mund me vlerësu edhe drejtori stafi i mësimdhënësve gjimnazit ose teknikës pa marrë parasysh, asë njëherë nuk kemi pas ramje këtyre nxënësve. Dhe thot është një vlerësim i sakt edhe jo fryrje suksesit apo falja e notës si theksoj kjo dëgjusja, por është një vlerësim i real. Pak të nxënësat shpesh herë bisedoj me ta, si jam edhe i afër me ta, edhe kërkoj për tyre mos të kërkojnë vetëm notë, po të kërkojnë ma shumë dije, të liftojnë për dije. E shoha për shembull, sidomos klasë të nënta, në 20 orë në ditë po hup interesimi. Kur shpesh herë i këshilloj, ju shkojnë në basore, gjithmonë i them, e keni testin tash. Tash është koha kur ju duhet më përgatit ma shumë. Ata për doke që përfundojnë shkollën e mesme tullë, edhe tash po barë çdo gjë. Por shumë i këshilloj, si pedagog që jam, i këshilloj, bash është momenti kur do të përgatiten. Edhe kisha shfrytzuar rastin si testi në 2016 pra klasat nënda ka qenë një ndër shkollat më të mira, shkollat të dëshmorë. Mbi 72.88 tash që na ka ardhur nga ministria. Jo që kom zero në këto, po tash që na ka ardhur nga ministria para 2-3 vite, ka dhënë shkolla e jon mbi 72.88 që o nxjerr mesatara e poenave. Asë në nxënës nuk ka qenë në 50 pikë, dhe të thëtë, ashtu e kemi pro 69 edhe vitin 2015, pra e shosi një vlerësimi një. Për vlerësim për test? Testi që ka qenë. Mirë, për klasë të nënta. Në përgjithësi ka vrejtje të këtë test. Ka vrejtje, por jo për shkollën të juve, për përgjithësi. Përgjithësi merret, sepse monitorimi nuk përbehet si duhet, por me gjithatë ka diçka. Ka diçka, nxirret aty, krejt nuk është manipulim ajo. Mirë mëngjes radiofon tona, një dëgjues nga Vrella i përshëndes shumë mysafirët në studio. Faleminderit shumë. Drejtor, një koment tuaj në përfund, kështu 1-2 fjali të shkurta, çka ki diçka nevojë imediate që shkolla ju të jetë më mirë në rezultatet punës, kështu përpost objektit që është problem madhor ai edhe kabinetet që s'keni ku me i vendose. Megjithatë në ato kushte që jeni të punu, sa je i knoqur pyetja i dëgjuesi, kush është ai Arbeni, sa jeni të knoqur me punën e nxënësve, çato kushte? Shkurt. Po në ato kushte që jemi të punu, jemi të knoqur edhe me nxënës. Kemi një nxënësa mjaft mirë. Shkon viti, fillon viti, del viti, se kemi asnjë problem traunë si që kanë disa shkolla tjera, si ndëgjaj në për media, si ndëgjaj. Këtë nga ka mënsu edhe drejtorati i arsimit me udhtimin që ka berë prej fshatrave të tjera, sepse kur përfundon mësimi, asë një nxënës nuk është në ubur në shkollës. Dhe nuk ka manipulim aty, nuk ka mundësi të ketë ndonjë problem apo diçka. Mëngjes autobusi i bjen në shkollë, dhe posa të përfundon i merr nxënësit, edhe çdo gjë shkon në rregull, shkon mirë, jemi të kënaqur. Veç kërkoj për tyre më shumë të luftojnë për dije, më shumë punojnë
kushtet janë, pse mos mësojnë? Ju, zotre Behlulaj? Po unë sa përket zhvillimit të arsimit në shkollën tonë, unë thashë dhe marrë jam i kënaqur me punën e kolegëve të mi, në veçantë me drejtorin se është menaxher i shkollës, edhe thonë që është të prindi madhe, shkojnë edhe të voglit. Kështu që për në fund, kisha kërku nga nxënësit, kolegët, t'i kushtojmë më shumë rëndësi, se dia është që është, dia është truni i njerëzit, edhe kështu që për në fund vazhdimisht kërkoj që gjithmonë mos knosin me ata që e din, por gjithmonë kërkojnë më shumë e nxjerrin më shumë edhe nga vetja, por edhe nga stafi mësimor. Mirë, pra unë u falenderoj shumë për këtë kontribut që e dhatë në drejtim të zhvillimit të një transparentse për punën tonë, edhe të mirë edhe të keqe edhe për ato, edhe do të takohemi tash pas pushimeve të dimrit në shkollat e radhës. Falenderojmë shumë mysafirit që kishim në studio, drejtorin Beqir Ibrahimajn, dhe Naim Behlulajn, profesorin dhe antarin e këshillit drejtues të shkollës. Një falenderim shkon edhe për Ardit Haxhiajn, i cili na i dha disa informacione nga këndvështrimi i nxënësve dhe jo vetëm nga i menaxhmentit dhe i profesorëve, edhe për shkak të një takimi që në orën 10 duhet ta kemi në drejtorinë regionale të policisë Pejç, një ftesë që kemi marrë për konferencën vjetore, dhe ndërpresim të programin e mëngjesit, do të kënaqeni edhe me muzikë. Mirë dëgjofshim nesër, por prej orës 9. Faleminderit shumë. Faleminderit. Urime dhe festat e fundvitit. Bravo. Urime dhe festat e fundvitit. Edhe nxënësve uroj pushim të këndshëm, sepse është dita e fundit e zyrtarit të parë. Bravo, sa harrova krejt. Uroj pushim të këndshëm. Po edhe letë pushojnë, po edhe mos t'i harrojnë nga pak libra që t'i fletojnë. Po lej, pra letë pushojnë 2 javë me det. Mirë pafshim dhe mirë dëgjofshim. Faleminderit.